Largë nga të parët, megjithatë, qëndron më së miri në trojet shqiptarëse. Universiteti i Prishtinës Hasan Prishtina në rangimet e Webometrics mban pozitën e 3031. Në këtë listim, UP ka rënje për 4 vende, por kjo sipas Orkas nuk në kupton se qëndron keq në cilësi, nga se matjet janë të orientuara ndryshe. Matricat të webfaqeve të universiteteve botërore, specifikisht domethënë transparencën e universiteteve, sa citohen profesorët. E edhe në këtë aspekt, një mori universitetesh në rajon pozicionohen gojja më keq. Qëndron më mirë sa universitetet në Shqipëri, universitetet që janë në gjuhën shqipe në Maqedoni. Në Universitetin e Prishtinës kanë identifikuar mangësitë dhe synojnë avancimin. Më qenë se UP-ja qëndron më edopt të shtylla Impact Rank, që sjell gjysmën e kontributit në rangim dhe që peshon vizibilitetin dhe qasëshmërin e webit të universitetit në nivel ndërkombëtar. Nga menaxhmenti UP-s është identifikuar si shtylla ku duhet fokusuar për pjekjet, për shambull. Pasurimi me të dhëna i domeneve dhe subdomeneve të UP-s, publikimi i punimeve shkencore. Universiteti që e pason UP në këtë raditje është ai i Prizrenit në vendin e 12522, e më së poshti qëndron ai i Ferizajt në vendin e 21260.